Ok, e shiku së dhe të gjusë kështë është kjo kam jetë në regullë postër, kështu ja hekë plunën, uh, për shëndetje shiku së dhe të prej legendave, po kalojmë uh, të... Fjesa, e do të më të shtu nga? të pjesa intervjistave, që pasurëma dhe më nga? Regjë, shëndetje, regjë, si je, a e mirë? Pa, po të në shkujram pëtërëm. Jo, po të rëmës përshkona, që njerë kena intervjist, kena bisedjë, është që pusë të gjusë, e dine që në pjesën e fundit i kena edhe intervjistat. Prej të ha në zderi në të premë, të në që pak ma për masa, është në regullë, se regjën e kom këtu shokë të për të për Denis, që më të lëndu me ndru pa këtë efektin ta, me qitë një efekt tjetër, po po talo të të ndorë me menu që farë efektin me vendosë edhe mas një e lëshën ndërko. Në gjdo prejtoarës dhe rizpratën e gjenat që nështë bujë intervista, ok, po e presë efektin, pro, këna intervista edhe sot dhe këna një artistri, tri, uh, është Alpi Sufte, uh, në faktër të artist ma ka propozu uh, shoku jone dhe musafire që kemi pas po marët antua, a e dinja i bjonde para më nojë të i përshkru njerës dhe që shto. Antu a që ka të historinë e ti në, në, në studion ton, edhe ka e në rej që ka promovu, një fan e tash me të, se një artist të sukses shumë, përshu që Alpi është këto më rapa me e, Alpi një se erë dhe që shi e. A e bukër? Mirë, mirë. Në fakt, apo shë kje që të nëzhi që e mora, adin ku e marrën e kre Jo. Prego plusit. Gjithë, do me thonë, unë e që fluturaj, sa arë fluturaj në studio, se nuk fluturaj gjithë, ju shiku së dëgju se dene, ka një atë djede me më shilgojën, po pi energy drink, go plus gjithë mund, kur kam shumë energji. kështu që... <laughs> Po ta hapi ty kësa rave, ma se unë e veç e komare në zinë, shkoj me një hapje të le... Denis, efektin se me në valo. Uh, Alpë diri tash të sielë dhe kovera të po, shumët, po. ti të ti njëftojmë edhe që ku të dëgju së bashkë me ty, me të njoftë ma shumë kush është Alpë i Sufe. Uh, diri tash të sielë kovera, shumë shpejt pritet edhe një kanë ngërej, po ponalim pak të pjesa koverave, okay. uh, qështë ka dhe ideja me po kovera dhe ku e kuptove që ti ki talent dhe je për muzikë? Hopat e por, ja kena njësë me ansambl, uh -huh. unë ansamblin Kosova, me në krye me drejtorin edhe koreografin me Matt Gjemalin që e përshëndesim shumë. Okej. Okay. Ja kena njës aty hapat e parë, Tanë ne kena vazhdu me profën tonë që ushtrujnë ahele me, me kong populore, kong Shqipe, e, Ylber Krasnicin. Edha i nga ka informu që mu i me vazhdu hale ma shumë se me veç me qiftelia. Në fillim kina këtu hale, kënoj me qiftelia, mm -hmm. po në fillim kina këtu ma shumë me qiftelia. Edhe ajna nga ka informu, nga ka mësu me një fjallë, edhe ja kena nisë me të, me përru maspari i këvera, e kena hapë studion me vlaën tonë në nënda studio, që punojnë edhe, 90% e kongëve janë punume në studiot tonë, edhe punojnë edhe martis të atjerë. Qështu kena vazhdu, projekti fundit, këveri fundit një tubën në mars, më zga bëj, e veçanë tjeti, që kam prit këgja mirë publiku, kena vazhdu, ka dal-dal, për krajnë matë modhe kena pos familjen, Edhe ta është po vazhdojnë Ale, pa unë Ale. Ale, për ty, përse pas këshë problem, asë me bënë habë dë gjatë intervjistave dhe përse ki këto bëstedën e parë, po fëllë Ja, ja. Po blu shë, bëllë, <laughs> pojnë kanë po blu shë, bëllë, hitë se pas kështë problem këtë pjesën. Ja, ja. It's... Shumë mirë që ke vazhdu me dëbutu në muzikë me pjesën e koverave. Faktik eshtë, përveç pjesës të koverave, unë po kom qef pak me na të regu edhe për projektin e ri, që pritët me, me u lansu të hanën, të dilën, të dilën, uh, pritët projekte ma i ri i Alpit me u lansu, shtu që krejt për e presim, edhe është Kere. ta mën projekti parë që e <laughs> ki uh, mas krejt koverave që i kesil, ta shke vendosë me dëbutu me një kongë shtu ta mam si artist. Po, me Antoine, do së ndonë, e na njëftu shumë pahire, Unë e kom bojë intervjisen që e ka posë edhe e ka qitë kongën të një një që e ka. Vakë me që përmendë Antuan, unë e kom pritë edhe Antoine me kongë të bashkë po, me ty në studio. Sorm. Antoine kemi me tu i dhnu që së të kjo në studio, këto më nabu edhe te mua dhe. Kena po? mi pritë Antoine. Edhe jena njëftu shumë pa në Instagram, mm -hmm. kena jena hi 2-3 rjarë live bashkë edhe e ka po të arsëshme unë me kongë kongë tina. Kur kena full për kongë, maspore kena lani kongë tjetër, u konë tekste dhe tema, u konë ketë edhe kur jena shku në studio, na ka pëlqysh që këtë temë që këtë bitë që e kena edhe kena thonë hajtë për pojnë atë që ka dashni. Okay. Edhe e kena një së atë natë, si pa hiri ka gjysë tekste, apo këptën. Edhe e kena përfundu, i falinderojnë bashkëpëntorët, që edhe beratin, mm -hmm. edhe djemë që e kam bo spotin, bile pak më arët mërët spoti. <laughs> Qështu dak? Shumë fort, shumë fort ata djemë të ri, pëpunojnë shumë mirë. Pro katë e, meritoni edhe di arti, i përshëndesim shumë edhe i falenderojmë shumë për bashkëpunimin. E mirë, tash përpresëm e që dilën, dilën në nora gjashtë. Ok. Jënë të e pritë mirë publiko edhe pse e kena qitë vëqë në pjesë të shkurët në Instagram, jënë të e pritë këgja mirë, isha Allah po jetë. Të shojmë që shpo shkanë edhe projekte, që shtu da këty, që shkallove gjagjirime dhe se diçka e rejë, se ke po vishë ko, kovera ma herë, të ta shë gjirime është diçka pak ma ndryshe. Pak ma ndryshe, konë mas e edhe projekti para, din konë jo, e jemja e para, mm -hmm. si projekt, dhe u konë pak diçka ma interesant, pak ma ndryshe, plus kena punu me që e që beratin ma herë të posë kontakt me ta, e jena njëftu, jena bo shumë shokët mire dhe i kena bo goti këtë si në hajgara, din, ordë spontan refrene, kena nëzirë vinë melodike, po tekste që e këmë shënu, ordë shumë spontanesht. Nga ka okay. e bërra atën, si me thonë një fra, një, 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 një gjusë rejështë, vështë tha, provënë spë, se besoj, me që ta dhe lëdhe. E këmë shënu, edhe jëmë hinë kabinë e këmë kënu, e kanë kërjo ta punën e vetë, s'po të i tash për presëm që me dalë. Po mirë, më përgjithësi mirë, jena të ndatë kënaqë dëtë, o konë një qëka interesantë, Më mërmanja se kanë me gjithë vetë Konga në krejtë. Ani e plus Kanga për dashni, po shpesoj që nuk kam e naboh me vujtë. Se si popull kanë nërkena qëfë me vujtë, me kange, me projekte që zakonisht <laughs> të cilë. Dashni janë neve në kësovë në amyti. Se në amyti dashni ja, po me të ka dashni ja. <laughs> po shumit, sako so, so mëjtën e mi po që ta të rritë, kejtë po vujtë. Edhe besoj që kanë me gjithë vetë në teksti shumë i kapë shumë, bësoj që kanë me gj Edhe na e kena gjithë vetën të, edhe pse e kena shënu vetë, e kena kënu vetë, edhe na e kena gjithë vetën të. Uh, Qëfar uh, që ideja ki për të ardhë në zhondrë që i që ki me dëbutu, për genrën, edhe për projektet e tuja të ardhë? Po, zhondrën që e pëlqe edhe e bëj, është popullore, kong dos ma dhe. Uh -huh. Që shumica e stradës që i në gjohëm. Okay. Qa e që e bëj, pi, pi vëgër ja kena njës, po kër ja kena njës, pi tre me ansombl, që ato e kena me më, më, më ri, E për të ardhëmën, i këmë dë remix sa që i këna bo, i këmë dë projekte të mija të reja, dë balada, dë sana. Punë, nënstë punë, për muzikë vim për shumë punë edhe, jena të punushëm, si dëmësën edhe vlo, Në fakt, Alp, me tregu në ty drejten, edhe me tregu drejt, edhe shiku dhe dhe gjuzdo, nuk i kom dhe gju ma herët koverat e tu, mirë po pak ma herët para se me i bashkë një intervjistë, edhe me bu mu habet, ta në zonin për irët parë, kështu që e pati po një njërë zonit shumë të mirë, edhe po besoj që kime pas sukses edhe në projektet e tu ja tarshme, siguresht presi rësitër me Antuan këtu bashkë në <laughs> studi të dy dhe mjë po, edhe me bu mu habet. Kismet, kismet, ish <laughs> Regj, uh, shikuz edhe të gjuz, kjo ka artisti ri Alpi, të djelëm pritët projekti ri që ka me dalë në ora 6, është një kongë për dashni, vjen bashkë me Antoine, Antoine një tashmë po e njeni, është një reper që e ka tërgu historinë e vetë uh, me një intervjist tjetës, ta mon kështu real, këtë historinë që ka pasë. Edhe, amë të e me shu shaltirin a mu Preq, saj di përshëj u të se te prova. Sa so me s'nalëna, me bëme m'gumu s'nalëna dhe i fundë. Fa ndiri si shumë të me ne dhe shimë ne e mirë.